Bashkimi Evropian dhe NATO duan që Ballkanin e hapur ta bëjnë të mbyllur. Ishte kjo akuza e drejt për drejt e lëshuar nga ministri jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov, që erdhi si reagim pasi u detyrua të anulonte vizitën e tij dyditore në Serbi, si pasojë mbylljes së hapësirës ajrore nga Mali i Zi, Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut për avionin e tij zyrtar. Kryediplomati i Moskës shprehu mbështetje për nismën rajonale Ballkani i hapur disa ditë para takimit në Ohër dhe nuk i ndali akuzat për bllokun evropian. Dukshëm liderët e Brukselit nuk dëshironin që unë të konfirmoja qëndrimin e Rusis për Kosovën, Bosnjë-Hercegovinën, të shpreja mbështetjen për nismën Open Balkan të Beogradit dhe të diskutoja interesat në përmirësimin e marrëdhënieve me zvendeve të rajonit. Lavrov shtoi se askush nuk do të mund të prish raportet me Serbisë dhe Rusis, ndërsa tha se e pa imagjinueshmja ndodhi dhe akuzoi perëndimin se e pa vizitën e tij në Beograd si kërcënim, ai u rikthye sërish Ballkanit perëndimor, ku tha se BE mbështet ata që punojnë në dëm të Serbisë. Brukseli ka premtuar solemnisht se do të mbështesë një status special si për veriun e Kosovës, ashtu edhe për Donbasin, i cili do të mundësonte serbëve në Kosovë të flasin serbisht dhe rusët në Donbas të flasin rusisht, të cilat janë marrëveshje identike për të drejtat e pakicave kombëtare, por këto raste kanë qenë një dështim i turpshëm. Ministri jashtëm rus akuzoi Bashkimin Evropian se dëshiron që të gjitha vendet kandidate për antarësim të marrin përsipër detyrimet të natyrës rusofobike. Gjithashtu tha se i vjen keq për popujt miq në Malë të Zi dhe Maqedoni të Veriut. Duke folur për arsyet e mbylljes së hapësirës ajrore në Ballkan, Lavrov tha se ka kërkuar shpjegime zyrtare nga Shkupi, Sofia dhe Podgorica.